Edhe pse i nxehti ka pushtuar vendi i fshati Bllate Poshtme në bashkinë e Dibrës vuan mungesën e ujit të pishëm. Banorët e fshatit pohojnë se ujësjellësi ndërtuar vite më parë nuk funksionon, duke i detyruar ata të gjejnë alternativa të tjera. Ata shprehen se për nevojat e përditshme, ujin e nxjerrin nga puset, që i kanë hapur pranë banesave, ndërsa ujin e pishëm e mbushin në fshatrat e tjerë. Uj, s'kemi që se mbaj me ndonë, që shkor ku marë më duket, në kam bërë qeshë matë, njërë në ndalë që njërë në ishëshë. Në prash tubë, në prash, që të marim votën, që të marim votën, thotë, më në papëshë. Për të paj, shkoj më bëshin klubqishtë, e në agjë me shkoti në komunë, së të marim një që për balë. 40 vjetë, si s'ka qeshëma, imi me bunarë, di qeshëma kemi pasën katonë, e në mamën e hëmë shullë në qeshëmat. Kemi qitë bunarë. Mi vëdi s'ka, po kush i biru ala e vëdi që s'ka krej. Shilat janë të utalë me ne. Shilat mujë që dhe pare i fesin gjep, e në thonë qëra të qëtë ta e thot. Edhe pse ka burime ujore të shumta në malin mbi fshat, banorët pohojnë se si pasojë mos funksionimit të rrjetit ujësjellës, edhe ujitja e tokave bujësore është e pamundur. Ata i drejtojnë apelin instancave vendore të marrin masa të menjëhershme për rehabilitimin e ujësjellësit.